Vota juaj më 24 mars për opozitën do tjetë një dënim i madhe për regjimin totalitar të Gruevskit, ka theksuar lideri LSDM-s Branko Crvenkovski në mitingun parazgjedhor të mbajtur në Kostivar. Crvenkovski u ka bërë thirrje edhe shqiptarve që të japin votën e tyre për opozitën për shkak se edhe ata tashmë 7 vite vuajnë nga qeverisja e vëmërorë DPMNE-s. Možem da kažem, predvremeni parlamentarni izbori vo Makedonija ke ima. Нека го искривуваат договореното Никола Груевски и ВМРО ДПМНЕ колку сакаат. Нека се и наетат. Лажно нека читаат и уште полажно нека преведуваат. Ја го исполниле ветувањето што и го дадоа на меѓународната заедница дека до јуни ќе го решат спорот со Грција. Ја уште еднаш по кој знае кој пат излажале. За нив бегање од соочување со народот. За нив бегање од соочување со тешката народна казна која ги чека нема да има. Në mitingun e opozitës ka folur edhe kryetari i lidhjes së re socialdemokratit të Maqedonisë Tito Petkovski, i cili theksoi se përketësimi marrëdhënieve ndëretnike në Maqedoni ndodhte për shkak të politikës së keqe të VMRO, DPMNE-s dhe BDI-s. Kandidati për kryetar të komunës së Gostivarit, Zoran Angelov, ka premtuar zgjidhjen e çështjeve më etike për Gostivarasit. Në këtë miting të pranishmëve ju drejtua edhe bartësi listës Blagojçe Tërpeski.